Vërtet ia vlen për të menduar, për të punuar për ta. Mu duhet me ndëgjua popullin dhe sot jam me popullin bashka te Albin Kurti. Bravo! Pse një me, pse me Albinin, jo me Bexhetin, ose pse në VV, jo në AKR? Albini është një njeri që ka vizion të qartë. Albini është një njeri i cili e ka bërë të ditur që sa vite që është i pamposhtur për kauzën e madhe të Republikës së Kosovës. Edhe si student e kemi parë, edhe si luftëtar e kemi parë, edhe si i burgosur e kemi parë, Edhe si njeri në parti e kemi parë, edhe si njeri në Parlamentin e Kosovës e kemi parë, dhe asnjëherë nuk u kanë i thyer, asnjëherë s'kanë mujt me mposht, mas gjithë atyne kauzave që i ka pas, mas atë gjithë atyne përpjekjeve dhe dhunë që ju ka ushtruar, është njeri i cili e don këtë vend, njeri që mundohet të bon të mirë për këtë vend, një njeri që u sulmua edhe nga Serbia po edhe nga shqiptarët tonë, por asnjëherë nuk kanë mujt me thy, u kon i pamposhtur. Nuk u kon i pamposhtur për veti, personal, për grupin apo për partinë, po ka kon i pamposhtur për çashtjen të madhe të Republikës së Kosovës. Dhe ai ka luftue, ka vizion të lufton për të mirën e vendit dhe gjitha këto të këqija që i kanë ndodhur këtij vendi. Albini u kanë kritikus, u kanë protestus, edhe fizik, duke përdorur edhe dhunën, për arsye se njerëzit e politikës nuk njohin mjete për të realizuar ato dëshirat e tyre, për të ruajtur postin e tyre, dhe këtina ju ka duftë edhe në mënyrë fizike të mbrojnë gjithçka çka është për të mirën e vendit. Dhe ky njeri e meriton o sot o kurrë t'i bashkangjiten gjithë populli i Kosovës, sepse sytë ta jetën vetë vetëm në Albinin, dhe këta tjerët i kemi provu që 20 vite, këta dalin shumë mirë nëpër elektorate duke bërë fjalime të bukura, të mira, po de facto dhe de jure, se të përfundon fushata kthehet në atë kauzën e korrupsionit, krimit të organizum, kriminalitetit dhe zinxhirin komandues të drejtësisë të Kosovës. Bravo. I vetmi njeri në Kosovë që nuk ka aspirata ose pretendimi për ndaj post është Agim Bahtiri. Ti burrë ke ndru partinë, s'ke kërku post. Bravo. Unë, secila parti e Republikës së Kosovës që është, në Republikën e Kosovës më fal, më kanë kërkuar që të jam me ta, duke më thonë, dhonë dhe poste të shkallës më të lartë. Agim Bahtirin të kum kallzu edhe një herë, s'ka kush që e frikson dhe s'ka kush që e blen. Unë me Albinin jemi duke punuar prej 2014-ës dhe ju dini në 2015-ën Kam dhënë interpelancë për projektin, për bisedimet që kemi pas në Bruksel, para Lëvizjes Vetëvendosje, ku Albini me ka organizuar në sallën të Grand Hoteli dhe më kanë Jem kanë aty duke shfaqur gjithçka që ka ndodhur në Bruksel, për arsye se e kom ba një punë të jashtëzakonshme atje, duke çdo herë duke bashkëpunuar me Albinin, edhe pse s'kemi qenë në koalicion, po ai njeri më ka ndihmua. Më ka ndihmua sepse isha i ri në.